Zoti Vučić është një aktor par excellence. Dhe ai gjatë karierës së vet ka ndryshuar qasje, ka ndryshuar mënyrë të vepruarit, mënyrë të folurit. Dhe në këtë rast, ai e sheh rrezikun. Unë jo rastisht tashmë herët, që bashkësia ndërkombëtare më në fund po më duket që e ka të qartë, që në qoftë se nuk ekziston një mekanizëm detyrues, që nëse nuk ekziston një shkop prapa akterve të dyja palëve, është e vështirë që të gjendet një marrëveshje. Dhe pikërisht zoti Vučić që ka kuptuar që çështja e Serbisë dhe involvimit të saj dhe përfshirjes së saj në Bashkimin Evropian dhe për më tepër humbja e investitorëve duhet ta kemi të qartë që në 10 vitet e fundit minimum 76.000 vende pune janë krijuar nga firmat gjermane në Serbi. Saktë. Dhe kjo do të jetë kohë shumë e madhe të cilën unë besoj që zoti Vučić e ka të qartë që shteti serb nuk mund ta paguaj. Nga ana tjetër kemi të bëjmë me zotin Kurti, i cili ka investuar shumë gjatë dhe është boshti i ekzistencës e karrierës së tij politike ku ndërshtimi i çfarë do marrëveshje me Serbinë. Dhe zoti Kurti e ka shumë të vështirë në këtë rast që të transformoj politikën e vet pa kosto politike. Dhe zoti Kurti vetëm një gjë duhet ta ketë të qartë. Cila është më rëndësishme, pushteti ti apo shteti i Kosovës? Dhe kjo është sfida të cilën besoj që ne do ta shohim se si do ta luftojë zoti Kurti.